الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فلندريمة دلادريمة شوفشن فر الله جل شانه kurse përshëndetjet më të sinqerta qofshin për të dërguarin e Allahut Muhammedin, paqja dhe bekimi Allahu qof mbi të, familjen e tij të pastër, shokët e tij krenar dhe gjithë atyre që pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Dhe në vazhdim themi falenderojmë Allahun xhallashanu që me mëshirën dhe mirësinë e tij na mundsoi të takohemi sot në këtë vend me hoxhën dhe mësuesin ton Sheikh Selim ibn Eid al-Hilali, Allahu e ruajt, i cili ka ardhur nga Jordania për vizitë në Kosovë dhe ka shfrytzuar rastin këto ditë gjatë qëndrimit tij në Kosovë të takohet me të rinjët kosovar, dashamirë të sunetit dhe pasimit të metodologjisë së selefit. Allah shpërblet Sheikhin për mundin dhe për ambicin e tij për këto takime, me gjithë problemet shëndetësore që i ka. Shfrytëzoj rastin në përmjet këti mesajë gjithashtu gjithë atyre muslimanve dhe vlazerve apo të rinjve, të cilet nuk jo ka mundësuar të prezentojnë, se përfitimin nga dietarët është një prej ibadeteve më të mëdha në islam. Shekhen Asamihne bitë të akhir, ahbëbtu muqaddime jesira anë fardhe dhe ilmi wal ulema, anë muqaddim bejne i ikhwa, fa të fadhan me gjurën më shkura. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن الرسول صلى الله عليه وسلم بعثه الله تبارك وتعالى على فترة من الرسل. شيخو بسيت شاء لفضي الله سبحانه وتعالى فلن دروي أفضل درغي سلامات رفيتي صلى الله عليه وسلم في الله في علي من التيدو كبرمان شاء محمد صلى الله عليه وسلم الله يكا درغو لن يبر يوض كو نكا فاس بنغامريزم جات نكوة واختار له أصحابا يعينونه وينصرونه ويعزرونه ويوقرونه، فكانوا خير الأصحاب لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhe Allah i lartësuar i zgjodhi profetit ti Muhammedit صلى الله عليه وسلم shok të cilët e deshtën ata, e mbështetën, e shoqëruan dhe i dhuruan fitore dhe ndimis. والمتابع والمحلل والمتدبر لكلام الله سبحانه وتعالى والمتأمل في حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم يجد أن الصحابة رضي الله عنهم قد قرنوا مع النبي صلى الله عليه وسلم في القرآن والسنة وفي الكتب السابقة. Ta i cili lexon librin e Allahut subhanahu wa ta'ala dhe mediton rreth ajeteve në të cilat përmenden shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe po ashtu në sunet dërgumit Allah, dhe po ashtu në librat e fesë, e vren në mënyrë të qartë që shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam nuk janë dorë dërgumit Allah, janë përmend me ta. Më thonë, kur përmendet i dërguari Allahut, shokët e tij vinë me ta. ففي خواتيم سورة الفتح يقول الله سبحانه وتعالى مؤكدا هذه الحقيقة أنهم قرنوا برسول الله صلى الله عليه وسلم التوراة والإنجيل والقرآن، فقال سبحانه وتعالى محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا ذلك مثلهم
التوراة، ثم قال ومثلهم في الإنجيل، فدل على أنهم ذكروا مع النبي صلى الله عليه وسلم في التوراة والإنجيل والقرآن. Dan een profondiemen Surah Fath, Allah in laat suar en permen profeten Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. En kuptim taayetet, Muhammad Rasulullah, Muhammad laimtari Allah. Dhe pastaj permen atat që jenë me ta, shoftet, walledhina ma'ahu. Dhe cilësën ata Allah in laat suar librin e ti, dhe Muhammad i dërguar i Allah, Muhammad i dërguar i Allah, dhe atat të cilët jenë me ta, shoftet ti. Dhe pastaj Allah subhanahu wa ta'ala përmend, pasi që i cilësën ata, thët, dhalika mathaluhum fi t-Tawrat, apo mathaluhum fi l-Injil, përmend, pastaj, kjo është shembulli i tyre, cilësimi i tyre i cili, të cilin Allah e ka shpallë në Tawrat, dhe po ashtu, cilësimi i tyre të cilin Allah azza wa jalla e bëri në Injil. Kuptohet përmes të ajetit që shokët e profetit sallallahu alajhi wasallam Allah i ka përmend, kur e ka përmend profetin e tij në Tawrat dhe Injil, edhe shokët e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Nuk ka ndo Allah në mes profetit sallallahu alaihi wasallam dhe shokëve ti, as në përmenjen e profetit sallallahu alaihi wasallam në librat e mëhershme. Dhe po ashtu në Kur'an, siç dëshmojnë këto ajete. Amma fi sunnati fa adhkuru hadithain mimma dhukira as-sahabatu radiyallahu anhu ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Al-hadith al-awwal huwa hadith al-Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu wa fihi فإنه من يعش منكم فسار اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي عضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فنجد أن سنة الصحابة قرنت مع سنة الرسول صلى الله عليه وسلم ولم يقل عليهما عضوا عليهما إنما قال عضوا عليها للدلالة أن سنة الصحابة هي سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم فتشيخ وكل سا شامبوي بري سنة البروفيت صلى الله عليه وسلم ذاتي برمان دي دو حديثة بارن حديثة عرباد مسارية Dhe thot profeti i Allahut sallallahu alaihi wasallam, ai cili do të jetojë prej jush do të shef mos pajtime të shumta. Dhe këshillani dërguar i Allahut për një sjellje apo një çndrim të përshtatshëm gjatë asaj kohe, e të cën do të ketë mos pajtime, thot ju këshilloj që të kapni për sunetin tim. Ju këshilloj që të kapni për sunetin tim dhe për sunetin e halifeve të mi. Kapnu me ta për ta me dhëmbal. Amma al-hadith al-thani hadith Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma fi bayan al-firqati al-najiyati wa al-taifati al-mansura faqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam iftaraqat al-yahud ala 71 firqa افترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة قالوا من هي يا رسول الله قال ما أنا عليه اليوم وأصحابي كسان حديثي دوت حديث المسلسين بروفيتي صلى الله عليه وسلم فرمانت أمتي دوت ندوت سيمباس si mbas rrugës që ndjekin në 73 grupe. Dhe po ashtu përmend profeti sallallahu alajhi wasallam, thotë jehudët u ndanë në 71 grupe, po, kurse krishterët u ndanë në 72 grupe, kurse ky umet do të ndahet në 73 grupe, të gjitha do të gjitha kërcnohen me ndëshkim, me zjarr, pos një. Dhe ata janë ata të cilët do të qëndrojnë në atë në të cilën jam unë sot dhe shokët e mi. Do të thotë unë dhe shokët e mi nuk kanë dalë mes qëndrimit të tij dhe atij të shokëve të tij sallallahu alaihi wasallam. Falau sa'alna ma hiya al-fa'ida fi iqtirani dhikr as-sahabati radiyallahu anhum ma dhikr rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi al-kutub al-ilahiyya wa fi as-sunnah an-nabawiyya
نجد أن العلة والحكمة هي غاية منهجية. غاية منهجية. نشوف سا فيوس مي بدفيت التونة مديتوي بتشفار عرسوية برماندية البروفيتي صلى الله عليه وسلم pas përmendjes tij janë përmend shoqët e tij vazhdimisht, qoftë në Kur'an, qoftë në librat e mëparshme, qoftë në sunetin e profetit sallallahu alajhi wasallam. Çka është urtësia dhe cili është mesazhi të cilin njeriu duhet me kuptu prej kësaj? Mesazhi është në aspektin metodologjik, që njeriu ta di se cila është rruga që ai duhet me ndjek. Rruga që ai duhet me ndjek. Ndjek rrugën e profetit sallallahu alaihi wasallam si mbas kuptimit shokëve të profetit sallallahu alaihi wasallam. Fa ta'alu nanzur bima imtaza manhaj as-sahaba ridwanullahi alaihim hatta yastahiqu an yakunu hum urath an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Tani pra të shikojmë se me çka është dalluar metodologjia e shokëve të profetit sallallahu alaihi wasallam dhe çka i ka bën ata që të jenë trashëgimtar të mirëfillt të profetit sallallahu alaihi wasallam. Awalan imtaza manhaj as-sahaba ridwanullahi alaihim bi tawhid masdar at-talaqqi ay anna as-sahaba ridwanullahi alaihim kana manhajuhum yaqumu ala masdar lit-talaqqi ma'ruf واضح ألا وهو كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. إكاد بارم تصلن دلوقت متدولوجيا وشندريمن الصحابة أشت بوريمت نغاتة تصلا تطا إكان مار شندريمت أتورة ينكون تونيفيكوالا يفون إكان باس بوريمة تونيفيكوالا dhe ato burime në libri Allah dhe suneti i profetit tëre sallallahu alaihi wasallam. Faqad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadith ibn Abbas radiyallahu anhu ma fi hajjati al-wada' taraktu fikum amrayn lan tadillu ma in tamassaktum bihima kitab Allah wa sunnati. Ne profeti sallallahu alaihi wasallam gjatë haxhit lamtumirs thot që unë ju alash juve në dy qështje. Në qohë se ju kapëni për to, nuk do të humbëni pasmi, nuk do të humbëni kor pasmi. Libri Allah dhe sunneti. Was sunnetu ilaqatuha bil Kur'an, anëha bajanun lil Kur'an. Fëkat kalë në nëbij sallallahu alaihi wasallam, ala inni utitu l'kitabë, ومثله معه ألا إني أوتيت الكتاب ومثله معه ألا إني أوتيت الكتاب ومثله معه ألا يوشك رجل شبعان متكئ على أريكته يقول هذا كتاب الله ما فيه حلال حلناه وما فيه حرام حرمناه ألا إنما حرم رسول الله مثل ما حرم الله أو أكثر. Dhe lidhja e sunetit, kurse lidhja e sunetit, haditheve, sunetit profetit sallallahu alaihi wasallam me Kur'anin është lidhja e ngushtë. Sepse suneti ka ardhë si skjarim i Kur'anit. Si skjarim i Kur'anit. Dhe në aspektin ligjor, më thonë, e kanë peshën e njëjtë, argumentohet me ta dhe veprohet me ta. Dhe profetit sallallahu alaihi wasallam e ka thonë, valla nuk ma është dhonë mu Kur'ani edhe ajo e cila është e ngjashme me ta. Më thonë në aspektin e ligjit, peshës ligjore. Valla nuk ma është dhonë mu Kur'ani edhe ajo që është e ngjashme me ta. Valla nuk ma është dhonë mu Kur'ani edhe ajo që është e ngjashme me ta. Thotë, kam frikë se do të vi një ko që do të gjesh një njeri të ngopur edhe i shtiju në kultukin e ti edhe i cili thotë, kap nuk për këtë Kur'an dhe mjaftënu me ta. Atë që e gjeni halal në Kur'an, bëne halal dhe atë që e gjeni haram në Kur'an, bëne haram. Dhe thot, vinë njerëz të cilët thrasin njerëz të mu mjaftu me Kur'an dhe mja këthy shpinën sunitit. Profetës A.S. për lajmëran njërë të parakëshme që ka me orë një kohë që shfaqen kësila i njerëz.
Dhe pastaj thot i dërguari Allah, thot, valla nuk është ajo të cilën Allah, i dërguari Allah të ndaloj, sukur ajo që e ndaloj Allah. Valla, a nuk është ajo të cilën i dërguari Allah, thot në sunetin e ti e ndalon, nuk është, në më thonë, në gjykimi i saj, sukur ajo të cilën e ndaloj Allah. الصفه الثانيه في منهج الصحابه رضوان الله عليهم والتي ميزته عن غيره سلامه استدلال الصحابه رضي الله عنهم بالكتاب والسنه سلسيا دوت متتصن دالوت دالون شندريمت وميتودولوجيا شوكفه بروفيتيت صلى الله عليه وسلم اوشت كاركتيري شندوشي ارغومنتيمي تره me këto burimet në të cilat ata ishin të unifikuar. Do thonë argumentimi i tyre me Kur'an dhe me Sunet ka qenë i shëndosh me vend e jo pa vend. Yadullu ala zalika jumlat hadith wa ba'd al-athar. Al-Khawarij lamma kharaju ala Ali radiyallahu anhu rafa'u al-masahif ala ru'us ar-rimah wa qalu in al-hukm illa lillah. فقال علي رضي الله عنه كلمة حق يراد بها باطل. Dhe argument për këtë çështje për këtë pikë që shokët e profetit sallallahu alajhi wasallam argumentimi i tyre me Kur'an ishte me vend dhe me sunet dhe që kundërshtonin ata të cilët e shfrytëzonin Kur'anin dhe sunetin në vendin ajetet i vendosnin ajetet dhe hadithet në vendin ku se kanë po argumentet shumëta në hadithën dhe në etheret selefit. Ndërto, është fjala Aliut drejtuar Khawarijve, kryengrecve, kur ata i kanë thonë, la hukme illa lillah, se Allah thot, nuk ka gjykim vetë se gjykimi Allah, sepse Allah thot, inil hukmu illa lillah, valla nuk i takën i tërë gjykimi Allah. Aliut ka thonë, fjala juj është e vërtet, sepse është shpalli, është ajet në Kur'an, mirë po qëllimi, apo argumentimi juaj është i ku. Më thonë e keni zhvendos vendin e saj. Nuk e keni shfrytzu atë ku e ka qëllimin Allah i lartësuar. Kalimat e haqqin, yuradu biha batil. E që ma'na hadhe l'kalam? Kalimat e haqq, ai dalil sahih. Yuradu biha batil, ai l'istidlal, gher sahih. Ja ka thonë këtë fjallë, kalimat e haqq, yuradu biha batil, fjala është e vërtet, sepse është Kur'an, kërkushi nuk mundet më ja mohu, se ju po folni me fjalën e Allah, po qëllimi është i kot. Dhe më thonë, argumentimi i juaj është i gabum, e kini vendosë ajetin aty ku nuk e ka venin. O li dhalik il khawarit, kanu jokraun el Kur'an, o kanu jarifun e hadithin nëbi sallallahu sallam, lakin nëhum kanu la jefhamun e ha. Fakat kalë nëbi, صلى الله عليه وسلم يقرؤون القرآن لا يجاوز حناجرهم يمرقون من الإسلام كما يمرق السهم من الرمية قراء قرآن لكنهم لا يفهمون مراد الله ولا يفهمون مراد رسول الله صلى الله عليه وسلم ولذلك كانوا يستدلون بأدلة صحيحة لكن استدلالهم بهذه الأدلة الصحيحة ليس في مكانها فاستدلالهم كان خطأ. Dhe për këtë arsye Khawarijt në esenc janë përmend si njerëz të Kur'anit, që lexojnë shumë Kur'anin. Po. Mirë po, Kur'ani nuk depërtohet në zemrat e tyre. Dhe që siç thot profeti sallallahu alajhi wasallam, dalin prej fesë ashtu siç del shigjeta prej shtizës. Po. Ta qëllimi i kësaj shehu thot është se ata Kur'anin e lexojnë dhe janë njerëz që e kanë lexuar. Mirë po, nuk i ka depërtuar zemrat e tyre sepse nuk e kanë vendosur Kur'anin, fjalët e Allahut aty ku e kanë vend. ولذلك ففهم الصحابة ومنهج الصحابة هو الدليل الصحيح والاستدلال يكون صحيحا ولذلك أوجب الله علينا an nëtëbja menhegjëhum. Për këtë arsye, qëndrimi i sahabëve, dalimi i sahabëve është se argumentet e tyre janë kanë qenë të sakta,
dhe argumentimi i tyre ka qenë i shëndosh. Dhe me thonë argumentet e sakta dhe po ashtu argumentimi i shëndosh. Dhe kur jenë bashku këtu dy cilësi, Allah na ka urdhru neve që ta ndjekmi rrugën e tyre. Faqad qala Allahu ta'ala ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. سبيل المؤمنين هو سبيل أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كما قال شراح الحديث. Rrugën e lajmëtarit dhe ndjek një rrugë tjetër pas rrugës të besimtarëve. Ne do ta lëjmë atë në atë që ai e zgjelli. Dhe pastaj do ta drejtojmë për xhehenem dhe sa destinacion i keq i ligë është ai. Këtë ajet sipas komentuesve dietarëve të tefsirit, rruga e besimtarëve është rruga e sahabëve. Do thonë ky ajet është urdhër për ta ndjekur profetin sallallahu alajhi wasallam dhe po ashtu rrugën وكذلك مما يميز من أهل الصحابة رضوان الله عليهم أنهم كانوا يتلقون القرآن والسنة للعمل بهما وليس لمجرد العلم أو ثقافة أو زيادة في المعلومات أو ما شابه ذلك، إنما كانوا يتلقون الآية أو الحديث ويعملون بها ويطبقونها وينفذونها، لأن هو منهج للتلقي والتنفيذ والتطبيق. ذا بيكا تياتر متصلت متصلن دالوت أوش دالور متودولوجيا شوغوة بروفيت صلى الله عليه وسلم روكتيمي تورا دريت الله أوش تشاتا كركنين ديان بر تفبروار متا كركنين ديان بر تفبروار تشليمي يتورا pas mësimit të Kur'anit dhe të Sunnetit, ka qenë vepruarit me ta. Dhe kjo, me këtë pikë, jenë ndalu në shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam. Nuk kanë kërkuar ata dije që të ngriten me ta në aspektin intelektual dhe kaq, apo që të kthehen fytyrat drejt tyre, po kanë kërkuar diturinë në mënyrë që të veprojnë me ta, të afrojnë Allah subhanahu wa taala duke ju nënshtu urdhrat يقول عبد الله بن مسعود رضي الله عنه كنا نتعلم العشر آيات لا نجاوزها حتى نعمل بها. فت عبد الله بن مسعود يا الله شوف في كناش يوم متى نكون تون إيش نيفا بفت فلات برفيتا ذا شوكت البروفيت صلى الله عليه وسلم نك تيكالاني مسيمين ذات ذات آيات ذا القرآن për derisa nuk i kuptonim dhe nuk vepronim me to. Kanë mësuar 10 ajete, nuk i kanë mësuar 10 tjera pa e i kuptuar mirë çato 10 ajete dhe pa vepruar me to. O mimma yumayizu hadha al-manhaj lit-tanfidhi wat-tatbiq sur'atu al-istijaba lillahi wa lir-rasul sallallahu alayhi wa sallam. Dhe ajo me të cilën je ndalu po ashtu në të vepruarit, është shpejtësia e përgjigjes kërkesave hynore dhe kërkesave të lajmëtare, sallallahu alaihi wasallam. Shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam nuk janë vënë, kur ka zbrit urdhër dhe e kanë mësu, nuk kanë thonë po presa dhe pak dhe nashta masanej veproj me ta. Kur ju ka ardhë urdhë i dërguarit Allah sallallahu alaihi wasallam, me një herë kanë zbatu. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. الله إن أرسل ورثت أيت شكني بسوار كتبت آيات مجوشيبة استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم برجيجوني الله ذا لامتارك كر أتا أتر نمومنت إن كر أتا يثراسن نات نتتسلت جنني رنجالنا يواي. ومن أمثلة الاستجابة الفورية لله وللرسول لما نزلت آية الحجاب لم تخرج النساء من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا وهم متلفعات بمروطهن أي بعباياتهن. ذا انغارغومنتت برجيجس شبيت
ndaj urdhave të Allahut dhe të lajmëtarit të shokët e profetit sallallahu alajhi wasallam të gjeneratë ardhme, është kur janë shpall ajetet e hijabit, urdhri për mbulesën për gratë, gratë të cilat ishin aty nuk kanë dalë prej vendit ku e kanë dëgju profetin sallallahu alajhi wasallam duke i lajmëru për atë urdhër, vetëse duke u mundu më mbulu me rrobat që i kanë pas, duke u mundu mundësisht atë që kanë pas mundësi më mbulu me njëren kur kanë dalë për aty. Këdhalik lëmë nëzëlet ajit të hrimi në khamr, araku ma bi ajdihim në khamr, fesalet të rukatu në medinë të bil khamr. Dhe pashtu kur ka ardhë definitivisht ndalesa e konsumimit të pijeve dese dhe dverës në atë ko, me njëherë, ata të cilat ishin tupi, ju ka ardhë lajmi e kanë hek prej gojës, e kanë gjithë prej gojës, e kanë pështuji, ata të cilat nuk kanë qenë tupi, po e kanë pasë rezerva, i kanë dirë, derisa rrugët e Medines jenë mbushme me verë, po, jenë mbushme me verë. Ajdon, në ma ju mejizu men hegjahum radiallahu anhum, anahum kanu ja arifune të fasile lë gjahilijë. ومعرفة تفاصيل الجاهلية ضروري للمسلم وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين فلا يتم اتباع سبيل المؤمنين إلا باجتناب سبيل المجرمين كما كان حذيفة رضي الله عنه يقول كان الناس يسألون الرسول صلى الله عليه وسلم عن الخير كنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني ذا أيام تتسان أدلوان shokët e profetit sallallahu alajhi wasallam në rrugën e tyre të shëndosh, është dia që ata patën për gabimet e kohës para islamit, e kohës gjahiljetit. Kanë pas njohje për ato dyshime dhe ato gabime dhe të cilat ishin arabët para ardhjes islamit. Dhe Allah i lartësuar për mes kësaj njohje, i bëre që ata t'ja din vlerën ozime, që ata t'ja din vlerën ozime, dhe të ruhen në duke të qëndru në atë punë. Ashtu si shtë thëtë Hudhejfe në Ljemen, shoku i profetit sallallahu alajhi wasallam, thëtë njerëz vazhdimisht e pytnin profetin sallallahu alajhi wasallam për hajr, për të mirat, kurse unë e pytësha për të këqijat, nga friga se ndështë apo bin të keqë e pa ditë. Dështa për bindë keqe pa, fajtë. Wa idha wujida nash'un la ya'rifuna al-jahiliya, hudima al-islam. Kama kala Umar radiallahu anhu, yuhdamu al-islam, idha nash'a nash'un la ya'rifuna al-jahiliya. Dhe kur të vinë gjeneratat të cilat nuk kanë absolutikisht njohje për atë të cilën e kundërshtën islamin, të cilën ata jenë, më thonë, humb dia e vlerës për rreth islamit. Dhe atëherë zbehet islami, shkatrohet islami. Ashtu si që thëtë Omeri, shkatrimi islamit vjen kur vinë gjeneratat të cilat nuk din sen për gjahiljet. Nuk din sen rreth asaj të cilës e kundërshtën të mirën e të cilën ata jenë, realisht. Dhjali kërë menhegjuhum ajdan, menhegju të tibaën, Alhamdulillah. Menhej ittiba' wa iqtida' wa laysa menhej ibtida' wa ibtida'. Metodologjia e sahabëve ishte metodologjia e ndjekjes. Metodologjia e ndjekjes dhe kopjes për asaj të cila ka ekzistuar dhe ka qenë. Dhe kurse si nuk ka qenë metodologji e shpikjes. Edhe e risive. Ka qenë metodologi e kapjes për asaj që është ekzistuese, se feja Allahut është e plotë. S'ka nevojë me ardhmë me sene të reja. Menhaji sahabe kanë ittiba. Kul in kuntum tuhibbun Allah, ittabi'uni yuhibbukum Allah. Metodologjia e sahabe ka qenë metodologji e ndjekjes. Dhe Allah subhanahu wa taala në surën Ali Imran thotë me një ajet i cili është quajtur ajeti i sfidës, thuaj ju atyre o Muhammed, në qoftë se ju e dëni Allahun, më ndjekni mua. Në qoftë se ju e dëni Allahun, më ndjekni mua. Wa manhajut tabi'in aidan
منهج اتباع، كما قال الله تعالى: السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوه. Pashtu gjenerata e art mas gjeneratës sahabëve tabinët, nxënësit e sahabëve, edhe metodologjia e tyre në qofë se dalohet me një fjallë është ndjekja. Ndjekja. Dhe Allah, sepse ata i ndëqen sahabët e profetit sallallahu alajhi wasallam, të cilët e ndëqen profetin sallallahu alajhi wasallam, i cili i ndiqte urdhat e Allah. Më thonë është metodologjia ndjekjes brez pas brezi. Dhe tabinët, ajo gjenerata e art, edhe ata i ndalu me ndjekje. Dhe Allah thot, dhe të parët nga muhaxhirët dhe ansarët, ndihmuesit, medinasit, dhe ata të cilët i ndëqen në mirësi. Dhe ata të cilët i ndëqen në mirësi. Thon tabinët, jenë ata të cilët i kanë ndjek muhaxhirët dhe ansarët në mirësi. As-sahabe tabi'u ar-rasul, at-tabi'una tabi'u as-sahabe, wa tabi'u at-tabi'in, tabi'u at-tabi'in. وهكذا يبقى منهج الصحابة هو الاتباع والاقتداء بمحمد وبأصحابه صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنهم إلى يوم الدين. فأشتو فشيخو صحابة اندوشن بروفيت صلى الله عليه وسلم لطبيعنة اندوشن صحابة ونزون ستة طبيعن و اندوشن طبيعنة داشتو برز باس برزي واجدان تشندروي في الله دوكي e ndjek një brez ata të cilët ishin para tyre, të cilët i ndiqnin ata që ishin para tyre, dhe sa të kthehet në rrugat e drejt, aty ku e ka burimin të Kur'ani dhe Sunnit. Qala al-ulama, radiyallahu anhum wa rahimahullah, kullu khairin fi ittiba'i man salaf, wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. Ka fjalë të urt, e cila përcjellet nga dietarët, të cënë kanë thonë, gjdo e mirë që ndrën në ndjekje në atyre që ishin para. Dhe gjdo e keqe cëla ka ardhë në mëmet, në ka ardhë në risit që i shpiken ata që erdhën prapo. Po fauka kullu dhalike e khuani, kane men hegjuhum, e të rahëm, e të wafuk, e të atuk, e të wadud, kema wasafahum. Habibuhum Muhammed sallallahu sallam, مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد الحمى والسهر. ذا بجفا كتو سيلي اتورا ذا تلسيمي اتورا اشتا مشيرا اندر سيل افرسيا متسيا داشوريا مبشتيتيا نيري تيتر dhe ashtu i ka cilësu profeti sallallahu alajhi wasallam besimtarët e drejtë, duke thonë që shembulli i besimtarëve në lidhjet e tyre, në mëshirën që kanë mes tyre, në afërsinë, në mbështetjen që kanë për njëri tjetrin, në ashtu kur shembulli i një trupi, në qoftë se një pjesë apo një gjymtyrë për gjymtyrëve të trupit ankohet, e gjithë trupi manifestohet me mungesë të gjumit dhe me zjarmi. هذه بعض خصائص أصحاب النبي، خصائص منهجه. إخواني، أحببت أن أذكر هذه الثلة الطيبة وهذا الاجتماع المبارك بها لعلنا نتأسى به. فإن التشبه تشبهوا بهم إن لم تكونوا مثلهم، إن التشبه الكرام فلاح. أرجو الله سبحانه وتعالى أن يعينني وإياكم على اتباع والاقتداء منهج الصحابة رضي الله عنهم وأن يستعملنا في نصر الكتاب والسنة إنه ولي ذلك والقادر عليه. طب كتو ishin disa fjalë me të cilat deshta me ngrit këtë përkujtim rreth rrugës në të cilën apo metodologjisë në të cilën ishin shokët e profetit sallallahu alajhi wasallam duke shpresuar që na i lesoj Allah subhanu wa ta'ala në gjajsimin me ta. Kë ndjek edhe na atë rrugë. Amin. Dhe pa marë parasysh vetë mundi që njeri u dërë për të ngjajsu të ngriturve, edhe kjo është ngrituni dhe cilësi e la. Pa marë parasysh edhe në qo se sa arrit
plotësisht. Po ajo përpjekje e sinqert për t'ju ngjajsu njerëzve të ngritur, vetë është ngrituni. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Zotë.